Bie propaganda e Ramës, zbardhen gënjeshtrat e Kryeministrit që luan me zjarrin. Kryeministri Edi Rama vetëm një ditë më parë ka reaguar për situatën e zjarreve në vendin tonë. Po bëhen dy javë kur Shqipëria është mbërthyer nga flakët dhe Kryeministri ka heshtur përgjatë gjithë kësaj kohe, duke pritur që zjarri me përmasa të mëdha të eliminohet nga zjarrfiksit apo nga ushtria pa mjetet përkatëse. Madje Rama jo vetëm ka reaguar me vonesë, por është shprehur edhe krenar për punën e bërë, ndërkohë që situata është jashtëzakonisht serioze. Angazhimi disa ditor për shuarjen e zjarreve në Karaburun dhe jo vetëm nga forcat e ushtrisë dhe trupat Rangers në teren meriton respekt dhe inkurajim, në një kohë kur shumë vende po përballen me kërcënimin e zjarreve, shkruan Rama në rrjetet sociale. Kjo deklaratë ka ngjallur zemërim tek të gjithë qytetarët, të cilët e kanë quajtur propagandë dhe mashtrim të radhës. Madje edhe vetë mbështetësit e Ramës e kanë kryqëzuar kryeministrin, duke i kërkuar që të mos stallet me ta, pasi ka 10 ditë që Vlora po digjet dhe nuk është dërguar asnjë helikopter. Ndërkohë që qielli i Vlorës sipas tyre është mbushur me helikopter ku bredhin VIP-at për pushime. Reagimet e qytetarëve kanë qenë të ashpra përballë deklaratës së kryeministrit. Që situata është jashtëzakonisht serioze e tregoi edhe mbledhja e sotme e Komitetit të Emergjencave Civile, të cilët deri më tani kanë heshtur, ndërkohë që Rama bën propagandë në rrjetet sociale me një helikopter. Janë të panumërta reagimet e qytetarëve që nxjerrin blof dhe zbardhin gënjeshtrat e kryeministrit, por po ju sjellim disa prej tyre.